Policia ka ndaluar nipin e deputetit socialist Ramën Raja, Ramazan Raja, shoqëruar në polici pas një aksioni për automjetet e blinduara. Por, për të mësuar më tepër rreth këtij aksioni dhe shoqërimit Ramazan Rajës, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Gjensila Kodra, e cila ndodhet pranë drejtorisë së Tiranës. Gjensila, të përshëndes, cila është arsyeja e shoqërimit Ramazan Rajës dhe çfarë ka deklaruar ai në polici? Përshëndetje Fabiola, në fakt mëngjesin e sotëm ka qenë një operacion mund temi policisë së Tiranës i shtrirë në disa zona të ndryshme të kryeqytetit, kryesisht për ata persona të cilët lëvizin me automjete të blinduara apo automjete që qarkullojnë edhe me xhamat e zi. Konkretisht deri në këtë moment janë shoqëruar tre persona në drejtorinë e policisë së Tiranës, të cilët të tre janë shoqëruar dhe kanë qenë duke lëvizur me automjete të blinduara. Njëri prej tyre është edhe Ramazan Raja, nipi i deputetit socialist Rahman Raja. Paktën deri më tani janë verifikime të cilat po kryen nga ana e policisë për të parë automjetin që Raja lëviste të gjithë dokumentacionin e nevojshëm, po ashtu edhe duke verifikuar me numrin e shasisë, duke qenë se edhe më herët ka pasur operacione tuajse të njëjta në fakt për sa i përket automjeteve të cilat janë parë të lëvizin dhe të qarkullojnë persona të ndryshëm, qoftë edhe me persona me precedent më pashëm penal apo persona që mund të lëvizin me armë dhe sende të jashtëligjshme në makinë. Kryesisht këto në dokumentacionin që do t'i verifikohet Rajës është po ashtu edhe numri i shasisë i këtij automjeti. Por nga ana tjetër, në një prononcim për mediat, babai i tij Xhelal Raja pohoi se automjeti me të cilën djali i tij është kapur në zonën e Qafkasharit, konkretisht duke lëvizur me tre kushërinë të tij në drejtim të Rinasit, është ndaluar në mënyrë të jashtëligjshme, të paktën sipas tij nga ana e policisë, për faktin se automjeti me të cilën ai lëvizte është me autorizim për të lëvizur babait, konkretisht Xhelal Raja, i cili dha dhe prononcimin për mediat, dhe pikërisht ky automjet është e autorizuar pikërisht babai i Ramazanit për të lëvizur me këtë makinë të blinduar. Paktën nga verifikimet e para që po kryen dhe policia në lidhje me shoqërinë e tij, paktën deri më tani pohohet se në momentin që do të plotësohet dhe dokumentacioni i plot në lidhje me të gjitha verifikimet që do të kryej edhe grupi i shoqërimit, persona të cilët efektive të cilët e kanë ndaluar dhe kanë shoqëruar atë, më pas pritet të lihet i lirë. Paktën deri në këtë moment që ne flasim nuk ka një njoftim zyrtar nga ana e policisë, por nëpërmjet burimeve janë mësuar vetëm paktën deri më tani këto të dhëna të siguruara nga ana e burimeve të policisë. Gjend, falenderoj për informacionet dhe për raportim të drejtë përdrejtë sa i përket edhe këtij zhvillimi nga Kronika e Zez. Faleminderit, uroj punë të mbarë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.